Grupi Task Force i ngritur nga autoritetet europiane për sigurinë e ushqimeve EFSA, me qëllim hetimin e burimit të epidemisë së shërja kolit në Gjermani dhe Francë, ka dalë në përfundimin se farerat e importuara nga Egjipti dhe të përdorur për prodhimin e filizave të sojës, mendohet të jenë shkaku kryesor për përhapjen e bakterit vdekjeprurës. Megjithatë, nuk përjashtohet mundësia që në këtë epidemi të jenë përfshirë lloje të tjera farerash, të importuara nga Egjipti në periudhën 2009-2011. Bazuar në këto përfundime, EFSA i ka rekomanduar Komisionit Europian që të bëjë të gjitha përpjekjet e mundshme për të shmangur ekspozimin e konsumatorëve ndaj produkteve të tjera të dyshimta, si dhe të shtojë kontrollin ndaj importit të farerave jo vetëm nga Egjipti, por dhe nga vendet e tjera jashtë Unionit. Përhapja e epidemisë në muajin maj të këtij viti solli të paktën 48 viktima, kryesisht në Gjermani, ndërsa u raportuan mbi 4000 raste personash të prekur.